Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky ka thënë se Rusia po përgatit diçka në Bielorusi. Këtë veri Rusia po përgatit diçka atje në mbulimin e stërvitjeve ushtarake, ka thënë lideri i Ukrainës në një samit në Poloni. Deklaratat e tij vijnë pasi Rusia dhe Bielorusia kanë paralajmëruar stërvitjet e përbashkëta ushtarake për në shtator. Bielorusia nuk besohet të ketë furnizuar drejt për drejt me trupa rusin, por i lejoi trupat e Putinit të kalonin përmes kufirit të saj me Ukrainën, kur Rusia filloi pushtimin e plot në vitin 2022. Me këtë, ajo i lejoi Moskës një rrugë shumë të drejt për drejt për në Kiev. Ndërkohë, mediat kanë treguar edhe numrin e ushtarëve të Koreas së Veriut të vrarë, që luftuan për Rusinë kundër Ukrainës, duke thënë se bëhet fjalë për qindra. Shifrat vijnë pasi Korea e Veriut konfirmoi për herë të parë se kishte dislokuar trupa në Rusi, me Moskën që ka konfirmuar një gjë të tillë. Konfirmimet e tyre erdhen pas muajsh heshtjeje zyrtare nga të dyja vendet. Për të mësuar më shumë rreth pretendimeve të Zelensky dhe numrit të saktë të trupave të Koreas së Veriut të vrarë në Ukrainë, lexojeni telegrafi.com.